Dhe lidh me këto, shpesher ajo që na qënë deri të gënjeshtra, cila do të qoftë është kompleks inferioriteti, pra është okay, frika ose të qenurit i dobët. Pra gjithmonë në përmes gënjeshtrës në mundohemi me mbulu këtë pjesë. Në disa raste do thëtë mundet më manifestuat dhe në përmes gjelozis. Pra edhe gjelozia vjen si rezultati një kompleksi inferioriteti ose një dobësie që personi e njën të gvetja ti, pastaj du me mbulu me gënjeshtrë. Tash në këtë rast, ose është me shpëtu veten, do thëtë frika nga humbja që e përmenda më heret, ose kur kemi të bëjmë edhe me dozën e lartë gjelozis, atëherë normalisht është ideja është që me cenu integritetin e tjetërit, do thëtë me poshtru tjetërin, ose një farmënyre me dëmtu tjetërin. Që du t'i kemë parasysh qëto mekanizma. Shumë bukur që e cejke edhe një gjelozin. Pse është gjelozia ndoshta shtys, ose a keni gënyër ndoshta përshka këtë gjelozis ndo njëherë? Se përdu pak më personale me dalë.